Skuadrat e antidrogës dhe antikrimit të organizuar kanë zbuluar një bazë për shpërndarjen e drogave në zonën e kombinatit, sipas policisë, gjatë kontrollit në banesën në rrugën Vangjel Ceco, e cila shërbente si bazë për shpërndarjen e këtyre drogave, u gjendën 23 pakuar me mbështjellje transparente. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Ku brenda ndodheshin paku më të vogla në formë paralelepipedi dhe ku ndodhej drogë e njohur si çokoladë marijuane me peshë në total 22 kg e 304 gram. Pamjet e drogës së sekuestruar po i ndiqni edhe në këto filmime. Policia ka shpallur në kërkim pronarin e banesës Krenar Mamo si personin e përfshirë në shpërndarjen e saj, ndërsa ka nisur hetimet për vendin e origjinës dhe laboratorin e përpunimit të kanabisit në çokoladë.